Laboratori Helios. Laboratori Helios. Falë fjalës së fundit të teknimin tuaj në kryerjen e analizave biokimike dhe hormonale në gjak, testeve biokimike në urinë, analizave të likidit pleural dhe cerebrospinal. Helios kryen kontrollin e diabetit, glicemia, hemoglobin e glukozuar, kurba e glicemisë, insulina. Në Helios mund të kryeni panelin hepatik, lipidogramën, kontrollin e tiroides, kontroll periodik të shtatzanisë, elektroforezën e hemoglobinës, morfologjinë e gjakut, PSA dhe Free PSA, si dhe markuesi tumoral, kryhen nën profesionalizmin e mjekëve të laboratorit Helios. Ejani pranë nesh për check-up sipas moshës, testet e tromboembolisë, si dhe enzima kardiake. Ne diferencohemi nga eksperienca, përkushtimi, teknologjia moderne dhe profesionalizmi i lartë. Ju thjesht na besoni. Helios, diell në jetën tënde. Adresa, rruga e spitalit, pallati me kolona të rrumbullakta. Mobilieri Funk, një emër tashmë i mirënjohur në qytetin e Fierit e më gjerë, me një dyqan të ri pranë makazinës, i ka dyert të hapura dhe mirëpret të gjithë ata që duan të bukurën, të hijshmen, bashkëkohoren. A doni që shtëpitë apo zyrat tuaja të jenë pasqyrë e kohës? Drejtohuni tek Mobilieri Funk. Në dispozicionin tuaj do të keni dhoma pritjeje si dhe divane e kolltuqe të ndryshëm. Ishte më e lehtë. Vetëm 1000 lekë të reja. Fier Rinas, Aeroport Fier. Çdo ditë nisje nga qyteti i Fierit në orën 4, 8, 12 dhe 16. Çdo ditë nisje nga Rinasi në orën 8, 10, 12 dhe 17, si dhe shërbim 24 orë. Bileta avioni me çmimet më konkurruese në treg. Adresa, Liko Metaj, tek ish Valuta, në Fier. Telefon 069. Aqua Marina, oazi unik ku gjendet ngrohtësia e dimrit. Jacuzzi i mrekullueshëm, hidromasazh plot relaks dhe aromë që nuk gjendet askund tjetër. Për adhuruesit e ngrohtësisë, banjo turke, shpella me avull dhe sauna e nxehtë. Banjo aromatike nga Tinoza Tiroleze, mendon për përkëdheljet e trupit tuaj. Dimërore, që siguron relaksin e kërkuar me hidromasazhin special. Gurët e rrallë të kripës, me prejardhje nga Himalajet e Pakistanit, sa relaksues, aq edhe kurues për virozat sezonale. Argëtim edhe për fëmijët tuaj. Në shijet tuaja, bari dhe për mirëmbajtjen e trupit, sallë palestre moderne. Aqua Marina. Shi Bip Tex. Metrazhe cilësore siriane për divan, kolltuqe, mbulesa dhe perde. Pranë Bip Tex gjeni metrazhe tepër cilësore të cilat shiten me shumicë dhe pakicë dhe vijnë pranë jush me ngjyra dhe dizenjo të shumta. Sorësh për kolltuqe. Çmimet janë ndër më konkurrueset në treg. Malli është i garantuar dhe i testuar në të gjithë botën. Për kontakt 069 65 40 823 dhe 067 5 777 620. Bip Tex ndodhet në lagjen Kastriot përballë kopshtit numër 3 tek Ismeti, ish hetuesia e vjetër. Një shtëpi më e madhe. Një shtëpi funksionale. Na duhet shtëpia jonë. Mos prisni tërë jetën për shtëpinë tuaj. Koha e duhur është tani. Kredi për blerje, ndërtim dhe rikonstruksion shtëpie me normë interesi fikse për vitin e parë, 3.5% në lek dhe 2% në euro. Tirana Bank. Tani, mundesh. Na duhet një shtëpi e re. Na duhet një shtëpi e re. Një shtëpi funksionale. Na duhet shtëpia jonë. Mos prisni tërë jetën për shtëpinë tuaj. Koha e duhur është tani. Kredi për blerje, ndërtim dhe rikonstruksion shtëpie me normë interesi fikse për vitin e parë, 3.5% në lekë dhe 2% në euro. Tirana Bank. Tani, mundesh. Topi në qendër, Lewandowski vijon aksioni sërish Müller, topi pastër për Ribery dhe shënon Gigabyte! Gigabyte! Çdo gol të Bayern gjatë ndeshjes Bayern Real Madrid dhe ndeshjes së kthimit. Telekom i shpërblen jo vetëm me fjalë. Telekom, çaste që na lidhin. Produktet natyrale mbajnë emrin e Bio Shop Krista. Në pedonalen qendrore të qytetit të Fierit ndodhet Bio Shop Krista, aty ku gjithçka është natyrale dhe e garantuar. Vajra të të gjithë llojeve që japin shkëlqim flokut dhe garantojnë rritjen e tij. Vaji i farës së zezë i njohur për vetitë e tij dhe vajra të cilësisë së parë prodhuar Shop Krista do të gjeni argjilën e bardhë dhe atë jeshile, sapun 100% bimor nga vende të ndryshme të botës. Alga spirulina dhe klorela, si dhe dhjetra produkte të tjerë të gjitha natyrale. Çajrat kurativ 100% bimor nga doktori dhe biologu Ylli Merja janë ekskluzivitet i Bio Shop Krista. Është një dyqan i cili lufton për jetëgjatësinë dhe mirëshëndetin e njeriut. Firma e njohur franceze dhe produktet natyrale janë ato që realisht na duhen. Bio Shop Krista ndodhet në pedonalen kryesore të qytetit të Fierit, 20 metër larg Sharrës. Përshëndetje, si jeni? Mund t'ju bëj një pyetje në lidhje me hipermarket? Po. Atëherë çfarë përfaqëson hipermarket për ju? Është një supermarket shumë i mirë, komod i përshtatshëm. Edhe kulturë mbi të gjitha. Me një fjalë si mund ma përshkruash hipermarket? I shkëlqyeshëm. Cilësinë më të lartë, komod. I shkëlqyer. Ty do koha. I shkëlqyer. Shumë të besueshëm dhe tepër korrekt dhe me çmime shumë të ulëta për të gjithë. Besueshmëri. Shumë strikt. Do t'ia sugjeronit hipermarket familjarëve tuaj? Patjetër, pa diskutim. Po, të gjithëve. U rekomandoj gjithëve të vinë në hipermarket. Po, patjetër. Patjetër, patjetër. Unë e kam sugjeruar gjithashtu. Uh, hipermarket është i mirë. Hipermarket, supermarketi juaj i besuar nuk resht kurrë së ju surprizuari. Firma Kushova është i vetmi distributor i veglave Stil. Tek ne do të gjeni motosharra, korrëse bari, shkundëse ulliri, freza bujqësore të markave Viking e Bridge Station, ndërkohë që nuk mungojnë edhe shumë vegla dhe aksesorë të materialeve të ndërtimit. Ju kujtojmë se produkti origjinal, saktësi deri në detajin e fundit, shërbime të kualifikuara. Tek ne do të gjeni vetëm Stil. Adresa, Rruga Leonardo Murialdo, 100 metër nga kryqëzimi i ish parkut të mallrave, në drejtim të Tiranës, përbri Sali Electric. Telefon 069 37 31 406. Scusa, posso farti una domanda? Cerco fratelli Agalliu. Agalliu! Attore varietà di Valona. No, io cerco grande impresa ferramenta. Fratelli Agalliu. No, un attore, no. Ma ah, Po ky kërkon vëllezërit Agalliu. Eh, po Ekziston një vend ku i gjej të gjitha pajisjet industriale profesionale bashkëkohore. Është firma Agalliu, imazh i ri, larmishmëri pajisjesh, Sareçineska presioni për gaz dhe naftë, rekorde nafte të çdo tipi, elektroda, tel argon, bojra hekuri, bojra për mjetet detare dhe për konstruksionet metalike, për ndërtesa, për tubacionet e naftës, marka Jotun, ku Agalliu është distributor për Shqipërinë. Firma Agalliu aplikon sistemin e menaxhimit të cilësisë ISO 9001, bashkëpunim me firmat më të mira gjermane dhe italiane, Safro. Ofertë punësimi. Media Bar kërkon të punësojë kamarier ose kamariere, banakier ose banakiere. Të interesuarit ose të interesuarat duhet të jenë të motivuar dhe të kenë përvojë pune, të zotërojnë aftësi të mira komunikimi, paga dhe kushtet e punës tepër të kënaqshme. Për më tepër informacion, para 70 66 213 069 51 27 033 Media Bar, ju mirëpresim. FAF SHA, në bashkëpunim me Bankën Islamike për Zhvillim, ofron financim afatshkurtër për individë dhe biznese. Murabaha. Lehtësi në aplikim. Financimi deri në 90% të vlerës së investimit. Bashkë në çdo hap të investimit tuaj. Të frekuentosh sallonin e bukurisë Brunaldo do të thotë të duash trupin tënd, të ndjesh të bukurën dhe elegancën. Trajtimet e fytyrës, flokut, duarve dhe këmbëve dhe gjithmonë me produktet më cilësore. Trajtim floku, prerje, krehje, stilim, rregullim nusesh. Këndi estetik. Maska për fytyrën nga firma Matis. Tatuazh vetullave. Produkte të reja për trajtimin e flokëve. Në sallonin Brunaldo vjen ekskluzivisht L'Oreal Professional me të gjitha shërbimet e tij dhe bojën Majirel. Por në Brunaldo nuk mungon edhe boja Inoa, me shumë shkëlqim dhe shumëllojshmëri ngjyrash, e cila është tërësisht pa amonjak, një bojë bimore për ata persona që kanë probleme me skalpin, që kanë flokë të dobët, për. Së fundmi mbërriti në sallonin tonë edhe Smart Boardi, që garanton flokë super bjond aspak të dëmtuar, ndërsa mund të bëni edhe trajtime të skalpit, rënies dhe gjatësisë së flokut me produkte Kerestase dhe L'Oreal. Trajtim trupit kundër celulitëve. Salloni Brunaldo është i licensuar nga Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale për kurse parukerie, estetike dhe thonj me xhel. Regjistrimet kanë filluar. Shitje produktesh kozmetike QTU Fier.